Të ndëruara mediat pranishme, të dashur qytetar, sonë të udesh të mblidhemi në këtë orë të vonë këtu në Kryeministri, për të informuar opinionin publik mbi sulmet e fundit të rënda, kriminale, terroriste, dashakeqe që po vijojnë të na vinë, ne besojmë nga fqinji ynë verior, agresiv e armiqësor. Vetëm ditëve të fundit patëm sulm me granata dorë në stacionin policor në Zveçan, me 26 nëntor, mbrëmu hodhë mjetë shpërthyës në afërsi të objektit komunës Veçanit, e sonë të ishte dhe akti më i rëndë, ku rrethorës 19 në afërsi të fshatit Vrakë Zubin Potokut, me mjetë e shpërthyës se u dëmtua kanali kryesori i Berlepencit, prej nga furnizohen me ujë disa qytete në Kosovë, si dhe keku për ftohjen e termoelektronave dhe prodhimin e energjisë elektrike. Pra një pjesë e kanalit të i Berlepencit është dëmtuar nga një shpërthemi detonuar, policia jonë tashmë është në vendin e ngjarjes dhe në kryet e detyrës, furnizimi me ujë të pijes është ndërprerë përkohësisht, si pas edhe lajmërimeve e njoftimeve nga kompania regionale e ujësillësit Mitrovica. Ky është sulm kriminal dhe terrorist, i cili ka synuar që ta dëmtoj infrastrukturën tonë kritike, mbase edhe më të rëndësishmën që kemi, dhe pa dyshim që ishte tentativ e rrezikimit të furnizimit me energji elektrike dhe ujë në vendin tonë. U bëjmë thirrje qytetarëve që të jenë të qetë dhe të ndjekin në vazhdimësi udhëzimet e njoftimet nga institucionet e Republikës Kosovës. Organet shtetërore janë të angazhuara për të siguruar menaxhimin e situatës, rikuperimin e dëmit dhe zbardhjen e plot të rastit. Sulmi është kryer nga profesionist, është sulmi i radhës, kriminal e terrorist, që ne besojmë se vjen nga bandat e dirigjuara dhe të orkestruara nga Serbia, e cila e ka edhe interesin, edhe gatishmërin, edhe aftësin për të shkaktuar sulme e dëmtime të këtilla, në rastin konkret duke përdorur një sasi të madhe të eksplozivit në një nyje kyçe ku riparimi është i vështirë. Nëse dëmi nuk riparohet, atëherë një pjesë e Kosovës rrezikon të mbetet pa energji elektrike që në mëngjes. Disa qytete dhe një pjesë e Prishtinës, kryeqytetit, rrezikojnë të mbeten pa ujë të pishëm. Për bindjen tonë të fuqishme, nuk mund të ketë adresë tjetër për përgjegjësinë dhe fajësinë për organizimin dhe orkestrimin e këtij sulmi, përveç se Beogradit zyrtar dhe strukturat e tyre kriminale, të cilat me në krye Milan Radojçiçin mbështeten nga institucionet serbe dhe nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Ai u ndalua për të liruar dhe tash është i lirë në Serbi dhe dirigjon me elementet paramilitare e kriminale atje, kriminal të paqes e kriminal të luftës që e urrejnë Republikën tonë dhe popullin tonë mbarë. Ky është pra shpërthimi i tretë në 3 ditët e fundit që ka pasur për cak institucionit e vendit tonë dhe është synuar të nxitet friga dhe pasiguria së parit e banorët e 4 komunave në veri të Ibrit për ta përshkallëzuar situatën dhe më pastaj edhe mbar vendin tonë. Përpjekjet e këtilla do të ngelen të dëshpruara për shkak se kushtetueshmëria në vendin tonë, sundimi i ligjit, rendi dhe populli e Republika jonë nuk do të mund të mposhten asnjëherë nga askush. Situata si kjo, shpesh janë edhe cak i fushatave të dezinformatave dhe keqinformimit të qëllimshëm, andaj ju ftoj që të jeni të vëmendshëm ndaj lajmeve që i shihni, lexoni, dëgjoni dhe t'i përcjellni udhëzimet dhe njoftimet e institucioneve përmes kanaleve zyrtare. Më lejoni që gjithashtu të falenderoj partnerët tonë ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian për mbështetjen e tyre ndaj vendit tonë. Me njëherë pas kësaj konferenci për media,
Unë do të takoj edhe komandantin e KFOR-it, General Majorin Barduani, dhe do të mbajmë një mbledhje të jashtëzakonshme të Këshillit të Sigurisë Republikës Kosovës. Në fund, ju bëj thirrje qytetarëve që të refuzojnë të informohen nga disa portale që ata i njohin shumë mirë e që fatkeqësisht, ndonjëra më shumë, ndonjëra më pak, jenë bërë pjesë të një lufte hibride kundër Republikës së Kosovës, popullit Kosovës dhe kombit shqiptar në barë. Është domosdoshme që të refuzojnë qytetarët e vendit tonë të mendojnë si disa opinionist e disa opozitar, të cilët i gëzohen dikush në mënyrë direkte, dikush në mënyrë indirekte, asaj çfarë ndodhi sonte. Pra duhet ta mbrojmë vendin tonë dhe kjo bëhet duke dashur vendin tonë dhe kjo bëhet duke refuzuar të dezinformohemi e të keq interpretojmë çfarëdo që ka ndodhur sonte dhe e rrezikon apo e kërcënon vendin tonë. Le të jemi bashk me institucionet e shtetit, me policinë tonë, me organet tona zyrtare, të cilët do të na njoftojnë në kohë reale për gjithçka. Këta kriminal e terrorist nuk do të na mposhtin neve kurrë, sepse fuqia e ligjit të drejtë në Republikën Demokratike të Kosovës do të ngallnjej sërish. Ju faleminderit, tash mund t'ju përgjigjem me pyetjet juaja. Arjan Hajdare nga ATV, a posedon qeveria informacione për reorganizimin e organizatave terroriste cilat janë shpallur nga qeveria, ndërtohet dhe brigada e Veriut, e po ashtu së fundi gjatë vizitës në Podujev keni deklaruar që Veriu kur nuk ka qenë me sigurt, e po ashtu edhe bandat cilat kanë qenë deri tani nuk ekzistojnë më në Veri. E po ashtu keni thonë që Veriu kur s'ka qenë me sigurt, a vazhdoni të jeni i tjetrit mendim edhe gjatë kësaj kohe kur po flasim në Ordvona në qeveri. Ju faleminderit. Me 29 qershor, vitit kaluar, mbrojtja civile dhe brigada veriore e shpallur organizata terroriste nga qeveria Republikës Kosovës. Qëndrimi, vendimi, arsytimi ynë ka qeni drejt. Aso kohë ne u patëm kritikuar, u patëm kundërshtuar për këtë shpallit të këtyre organizatave si organizata terroriste. Unë nuk i kam emrat atyre që kanë vënë eksplozivin e detonimin dhe që e kanë bërë shpërthimin në kanalin i cili furnizon Kosovën, pra Ibër Lepens nga liçeni i Ujmonit e këtej, por unë e di një gjë se elementet të tila kriminale qofshin edhe zyrtarisht antar të mbrojtjes civile e të brigadës veriore, ose dhe nëse nuk janë formalisht antar të këtyre dy formacioneve terroriste, e kanë mbështetjen dhe dirigjimin nga Beogradi zyrtar. Pra kjo është më e rëndësishme. Nuk do të kishte mbrojtje civile, të ashtu quajtur, apo brigadë veriore, të ashtu quajtur, nëse nuk ta kishin mbështetjen, financimin dhe dirigjimin nga Beogradi zyrtar.